Fenomeni rrath vetëgjata në poliklinika nuk është i panjohur për qytetarët dursak. Ndonë se pas seri janë zbatuar forma të reja për aplikimin e procedurave, situata mbetet e njëjtë. Mjekët e familjes duhet që përmes disa hapave të thjesht online të përcaktojnë oraret për konsultat tek specialistët, por qytetarët vijojnë të ankohen për rradhët e gjata në poliklinikën qendrore. Poliklinikë? Ne rradhë kishte? Vetëm të futës, më të mëtë, kena skuderin gjasë duke majtë rradhën. 10 qytetarë që marrin recetat mujore të barnave janë të detyruar të rinë me orë të gjata në pritje të mjekut, të cilët sipas tyre kujdesen për klinikat private më shumë se sa për punën e shtetit. Madje, shumica e tyre i adresojnë pacientët drejt aktiviteteve ku operojnë, qoftë edhe për një recetë të thjeshtë. Por ky nuk është i vetmi problemi parashtruar. Një qytetare denoncon mungesën e bazës materiale teknike të përdorimit të përditshëm në poliklinikën qendrore të specialiteteve. I kemi bërë analizat e diabetit, edhe nuk ishte pamuk me na dhënë për gjak. Ka gjetë sopa letra që kanë vuajë kam shpukra. Poliklinika e specialiteteve vijon të krijojë probleme për qytetarët, të cilët me të drejtë kërkojnë t'i ofrohet shërbimi i duhur mjekësor.